Gje 28 gusht rreth orës 20:30 në rrugën Bregu i Vardarit në Gostivar, zyrtarët policor të SPB Tetov, Departamenti i Punëve të Brendshme Gostivar, kanë privuar nga liria 23 vjeçarin SD nga Qegrani. Ai dyshohet se gjatë këtij muaji ka kryer dy vjedhje të rënda, njëra në objektin komercial në Gostivar dhe tjetra në spitalin e Gostivarit. Pas bardhjes së plotë të rastit do të përballet me akuzën për kace. Sot 29 gusht rreth orës 10 në rrugën Svetozar Pepovski në Gostivar, zyrtarët policor të SPB Tetov, DPB Gostivar kanë privuar nga liria 31 vjeçarin AN nga Gostivari, i cili dyshohet se më 26 qershor të këtij viti ka kryer marrëdhënie seksuale me një të mitur, ndryshe e afër me gruas së tij. Gostivara si AN është ndaluar në stacionin policor të Gostivarit për zbardhjen e dokumentimin e plot të rastit, pas së cilës kundër tij do të përgatitet kallëzim për katës. Gje 28 gusht rreth orës 12:35 minuta në Leshkë të Tetovës, zyrtarët policor të SPB Tetov kanë ndaluar 43 vjeçarin DK nga Tetova, i cili është sjellë në mënyrë agresive dhe ndaj tyre gjatë kryerjes së veprimeve zyrtare. Çështja është duke u zbardhur dhe dokumentuar, pas së cilës ndaj tij do të vijoj kallëzim për katës. 26 vjeçari EM nga Nikotina Apollogu djem brëma 28 gusht në ora 23:50 në SPB Tetov ka raportuar se 2 orë më parë në Gradec të Gostivarit është turmuar fizikisht DA 23 vjeçar dhe dy persona të tjerë nga ky fshat, të cilët i ka njohur më parë. Sipas raportit, njëri prej tyre gjatë ulmit ka përdorur edhe një boks metalik. Gje 28 gusht rreth orës 16:20 në rrugën rajonale Tetov Shkup në hyrje të grupçinit të Tetovës, zyrtarët policor të SPB Tetov kanë ndaluar personat JB 44 vjeçar nga Çifliku i Tetovës dhe NF 23 vjeçar nga Treboshi i Tetovës. Të dy dyshohet se rreth orës 14:20 pas mosmarrveshjeve të ndërsjella, paraprakisht kanë marrë pjesë në një aksident trafiku të shkaktuar me qëllim në mes të automjetit Volkswagen Golf me targa të Tetovës e drejtuar nga NF. Rasti është duke u zbardhur. 23 vjeçari DS nga Strajani Gostivari, gje më 28 gusht në ora 14 në SPB Tetov, ka raportuar se pak më parë në Bellovic të Gostivarit për shkak të keq kuptimeve në komunikacion, është sulmuar fizikisht nga personi LN nga Llakavica e Gostivarit. Rasti është duke u zbardhur. 36 vjeçari DP nga Gostivari, mbrëmjen e djeshme 28 gusht në ora 22:40 në SPB Tetov, ka raportuar se është kafshuar nga një qenë ndacak në rrugën Zhivko Brajkovski në Gostivar, në të njëjtën kohë dhe në të njëjtin vend. Nga një qenë ndacak është kafshuar dhe GQ 27 vjeçar nga Tumçevishti i Gostivarit.